Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, Natalia Apostolova, i bëri thirrje të hënën qeverisë së Kosovës që të heqë tarifa ndaj mallrave serbe në mënyrë që të hapet rrugë bisedimeve dhe mundësisë për të arritur një marrëveshje. Ajo i bëri këto thirrje gjatë një debati të organizuar nga Instituti EPIC me rastin e 3 vjetorit të nënshkrimit të marrëveshjes për stabilizim asociimit ndërmjet Kosovës së Bashkimit Evropian. Zonja Apostolova tha se tarifat janë në kundërshtim me parimet e asaj marrëveshje, sikundër edhe me marrëveshjen e CEFTA-s. We call on the government, especially on the prime minister, to reconsider the 100% tarif. I bëjmë thirrje qeverisë posaçërisht kryeministit që të rishqyrtoj tarifat 100% dhe të shihet pikpamja e përgjithshme ku do të dëshironim të kemi përmbyllje të bisedimeve sa më shpejt, tha zonja Apostolova, duke nënvizuar se pozicioni i Bashkimit Evropian vazhdon të mbetet kundër këtyre tarifave, që si pas saj janë edhe kundër frymës evropiane. As I have said again many times with our hearts. Ashtu si që kam theksuar disa herë në zemrat tona, ne e kuptojmë mesazhin e tarifave 100% dhe e kuptojmë pse ka ardhur deri te kjo dhe pse është vendosur. Por është koha që të shihet pikpamja përgjithshme, pikpamja më e gjerë. Çfarë është e rëndësishme për momentin për Kosovën? Të përmbyll bisedimet me Serbinë, të zgjidhë të gjitha problemet ekonomike që mund të ekzistojnë ndërmjet dy vendeve, tha zonja Apostolova. Ajo kritikoi Kosovën për punë të pamjaftueshme në përmbushjen e kritereve që dalin nga marrëveshja e stabilizimit asociimit dhe reformat e kërkuara. Por kryeministri Ramush Haradinaj i kritikoi shefin e politikës së jashtme Federica Mogherini për ngjecjet e Kosovës në reforma, pasi që sipas tij ka hapur tema të dëmshme për Kosovën. A deviju dialogun me ndrim territor dhe na ka shkaktuar trauma politike të mbrëmshme edhe në rajon. E fatkeqësisht një pjesë e energjisë time edhe të qeverisë tim është dashtë me shkue me kundërshtu një temë që t'ja. Shefja për politikë të jashme, Federica Mogherini, që lecën bisedimen ndërmjet Kosovës e Serbisë, nuk ishte kundërshtuar prekën e kufive si mundësi e marveshës për normalizimin e mardhënjive ndërmjet dy vendeve, por kishte hedhur poshtë do marveshe që do të përfundonte me krijimin e shteteve etnikisht të pastra. Shtetet e Bashkuara kanë theksuar disa herë se njëja e ndërsjellë duhet të jetë në thelb të marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por nuk do të japin recetë se si do të duket marrëveshja përfundimtare. Gjermania prind ndërkaq si kundërshtare ideve për prekën e kufive, që sipas saj do të nxitë reagime zinxhirore në rajonin e Ballkanit, që ende nuk është ripërtrir nga luftrat e përgjithshme të fundit të shekullit të kaluar. Këto porosi u ritheksuan sot gjatë një vizite në Prishtinë të deputetëve gjerman Peter Bayer dhe Christian Schmidt. Biseduam për proceset në për të cilat po kalon Kosova. Kemi biseduar edhe për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilin e mbështesim, por diskutuam edhe për temën e këmbimit të territoreve, të cilën Gjermania e kundërshton në çdo aspekt, tha deputeti Peter Bayer. Ndërsa deputeti Christian Schmidt tha se probleme nuk do të mund të zgjidhen përmes krijimit të problemeve të reja, siç është prekja e kufive. Und wer sich vorstellt, man würde mit solcher einer Entscheidung. Ai që mendon se do ta zgjidh problemin me këtë ide atëherë duhet të jetë shumë i vetëdijshëm që kjo ide do të krijonte shumë probleme të reja, që do të prekë jo vetëm Kosovën, por edhe rajonin e përgjithësi, tha zoti Schmidt. Aktualisht procesi i bisedimeve ndërmjet Kosovës së Serbisë mbetet i pezulluar për shkak se Beogradi kurzon vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave ndaj mallrave serbe, që qeveria e Kosovës i vendosi në nëntor të vitit të kaluar. Disa vende të Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kërkojnë pezullimin e tarifave në mënyrë që t'i hapet rrugë bisedimeve dhe arritjes së një marrëveshje, që shihet vështirë e arritshme për shkak të qëndrimeve tërësisht të kundërta të palëve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.